Më pëlqen që në këtë moment të marrë qik krahun e administratorëve zgjedhorë, pavarësisht se në këtë moment jam politikan. Asnjëherë politika nuk ka menduar për ta lehtësuar votuesin, apo procesin, administrimin zgjedhor. Historikisht, kodet janë bërë dhe janë ndryshuar në moment fundit, duke i vendosur komisionet zgjedhore, apo administratën zgjedhore, në një vrap, dhe apo në kanë qenë në moment fundit pa kohë të mjaftueshme për t'i dalë problemeve përpara. Dhe zgjedhjet kanë një gjë që zgjedhjet nuk të falin gabimet, sepse nuk ke kohë t'i korrigjosh. Zgjedhjet janë në një ditë, o i bën dhe i bën mirë, o nuk i bën fare. Dhe ajo që mund përbëj lajm sot dhe për publikun është që, duke i referuar korrespondencës tuaj, në rast se nuk del tymi bar sonde, unë mendoj që mund të ketë tym të zi për zgjedhjet. Besoj shumë që janë të rrezikuara për të mbajtur në datë 25. Nga informacionet që kam unë di që është lidh kontrata me kompanin Cetis të Slovenisë, siç ka qenë. Ka qenë dhe më përpara. Dhe ata janë në, unë besoj që ata janë në pamundësi, apo do të jenë në momentet fundit, sepse do kohë prodhimi, nuk do vetëm kohë prodhimi, po do doj kohë dhe sa të ndajnë si mas qarqeve paketojnë që atje dhe këtu vinë të gatshme për të futur në për kutit e materialeve zgjedhore. Dhe unë besoj që afati është nuk mban, nuk mban. Sa shkoj ideale që duhet? Po, prodhimi do doj një 20 ditë në njërë absolute. Të qosh... Të qosh në lockdown. Si? Në Sloveni që pardit që në lockdown. Sigurisht dhe problemet që kryon COVID-i... Mund kryoj pra problem. Sigurisht. Por, prodhimi do një 20 ditë që të me që kujtoj une... Po luaj me sekonda në këtë drejtë. Jam duke luajt me sekonda dhe për mua zgjedhjet janë në rrezik që të mbajnë ditën e caktuar. Ndërkohë do marrit e kohë sepse se cila palë do të ankimoj vendimin më pas. Po të shkoj ashtu pastaj, po të shkoj dhe me ankim në kolegj zgjedhor. Për mua data 25 nuk bëhen zgjedhjet me datë 25. Sigurisht që kanë drejt ta bëjnë sepse është procedurë ligjore, por afatet janë atje ku nuk mban më. Për sa i përket pastaj me numër apo me emër, sigurisht që... Ti këtë do të zgjidhje, ja ku i ke tre. Unë do të zgjidhja përsa ko që kandidatet garojnë me emrin e tyre, përsa ko që pretendohet që listat tjenë të hapura, kandidatet duan të marin edhe ata që janë brënda zonës fituse, edhe ata që mund të marin mbi hersin e pjestimit të votave të partisë e tjere tjere. Emri sigurisht që është ai që duhet, se njerëzit garojnë me emrin e tyre. Me numër do tjetë shumë e vështirë, imaginoni që masi të miratohet fleta e votimin, në rraset të miratohet me numër, do i kesh kandidatët me radhë, me bluza me numëra ke në gjokësa për në shpinë.